Po vazhdoni të qëndroni me emisionin e Shtik Gjesi, ndërka është ta shkua të realizojme intervjiste e dytë në studio dhe kemi knacin që sot me ne është Kristian Kabashi me të cilin do të flasim rreth një, një pune që e ka bërë e që e ka marrë dhe vëmendjen e magazines Forbes. Mirë më në gjazë, fillë me shpa ndiris shumë që dhe si të kemi? Mirë më shëndet? Mjë, A pa po të pështirë dhe i e rrë dhe këtu? A pa të kolonë për Prishtinë? Jo, mille taksisti, thasë sa pak pas sot kolonë. Do më tha, shumë jesë, shumë shpejt, Shumë shpejtë, edhe pse po kemi shqitë në ashtë avur bërboa, pa ke kjo pjesa shumë, e shqiot. Shumë, shumë. Këti shikoj që të është këta në diaspora, kanë kohen matë mirë se në këtu në Kosovë, uh -huh. se normalisht du të më kone kunder ta. Po, Kristian, së do të plasim rrët një punët të cilën e keni bërë ju për punëtorët, e që në fakti ka marrë dhe vëmendjen e magazines Forbes. Qka është kja? Mund më nga të se më nga shtjelu më shumë rrëtë për këtë rëshikua si Po, Në më thonë, kam kryu një, një filozofi se të quhet The Blank Color. Në mm -hmm. më thonë, që të shumë kohë në sudit, në më thonë, teknologjia ka avancuar që shpejt, se njerëzit nuk janë të ditë ma kamumor, sepse e, Në më thonë, në jemi të dheju shumë për QGPT, për Artificial Intelligence, pa. edhe nuk jenë të ditë a kam me ma morë punën, a ku jam unë sotë në 5 vjetë. A Blank Color është një filozofi se kam kërju për a 5 vjetëve, kam qenë jenë New York të jetu, mm -hmm. edhe kam qenë jenë një thiron për magazinës um, New York Times, mm -hmm. edhe kanë deshtë me folë une për Future of Work, në më thonë për konta ashëm punës, edhe atë kështë të menu për një, një fjallorë se mui me përdorë, Dhe qëtash për qëtash përdojt në gjithë botë po, fjallori uh, white color, mm -hmm. do më thonë ata punëtorës që janë në përzyrë, edhe blue color, do më thonë punëtorës që dërtesave ose shite pa. janë ata blue color. Edhe unë vetë vetëja, kur nuk kam dita mam ku jam, se më kam qenë asë blue color, së kam qenë asë white color, edhe ashtu nga orë ideja për blank color, se blank do më thonë panë në afarë, mm -hmm. edhe aty bashk me dhe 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 tash është dhja o demokratizuar, sepse mm -hmm. dhja mund shë më bërë gjithë ka, plus teknologjet avancuar me uh, artificial intelligence, tash është gjithë cili mundët me një filozofi, me një framework, me avancu në konë uh, këtë sodit, për konë të Po, e që e si unë ditë në fakt jo kërë mërë dhe vëmendjen, kërë mërë dhe vëmendjen e Forbes? Po Forbes, si tash për shumë, si, tash për si tash shumit, janë të është për shumë, si të është shumë, si të është shumë, si të është shumë, si të është shumë, Tash të, të, të besedun në disa revista, se nuk është vikë Forbes se ka shkujt për ta, po janë disa tjertë se kanë shkujt. Edhe uh -huh. tash sh, se shumica janë të menu shka vjenë mas white color. E unë po të tamë se mas white color vjenë blank color. Oke, okay, ati së qarujna më shumë për shikuesi tonë, për që ka për white color edhe që ka për black? E, blank, po, dëmë të tonë, po. E, Për shumë, white color janë njërzët se shkojnë në përzyrë, si shëni, se shkojnë në të të mëgjese, vinë pas më rapa, gjithë ditën morën në gjishtën e vetë edhe bojnë klik, klik, klik. Po, gjatë gjithë ditës. Po, edhe do më dhonë një në gati vetë si robota. E ta është blank color, kajtë këtu gjëna se janë manuale, se normalisht mund shmi automatizu, ato gjëna nuk i bënë më blank color. Blank color mjerët me sene se janë ma ma njerëzore, do më thonë me, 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 me qenë kreativ, me qenë, për shumë, me bo strategia. Kërë këtu gjëna se um, kompjuterje dhe robota halja nuk mujnë me bo, edhe nuk kanë me mujnë me bo edhe një 10, 15, 20 vjetë. Mm -hmm. Do më thonë aty fokusohet Blank Color, edhe se unë i kam që të shdo kose kamorë jam këtu këtu në Kosovë, mm -hmm. edhe unë po i shopë pëllët Blank Color këtu, sepse Blank Color është një generalistë. Mm -hmm. White Color gjithmonë ka qeni specialistë. Në emi të himë që të është në një kohë, se nuk ka me po, a lo ka me po specialista, mm -hmm. po më të kërkum ka me konë generalista. Sëpse generalisti mundet me zavencu specialistin, sëpse kjo dhia edhe automatizimi mundet me zavencu shumë më shpetë. Oke, okay, e përmendit që me qenë krati, në këtë koncept për punëtore të keni të regu që se qështë do të me qenë krati, sepse në ditët të satë me kude që punojmë po kërkot kreativiteti edhe po kërkot që nëse e bëjmë një punë të jetë sa më atraktive edhe për krejt njerës ndoshta që shikojnë ose që punojnë për të e kini folë ndoshta për kreativitetin në lidhje me këtë? Po, e, shumica me ndojmë për kreativitetin nështë me, me bo një piktura, ose po, po kreativitetin do më thonë me, me me nu, se thujnë outside of the box. Mm -hmm. Mas me nu su kërton tjërët. Kreativitet mund të më mësu. Jo ndo se kanë brenda kreativitetin, po kreativitetin është su shumë gjëna tjera se mund shmi mësu. Edhe kreativitetin për shumë janë the frameworks, se quhen design thinking. Design thinking është se mund është Mi, mi, me mësu kreativitetin, është një framework shumë e rëndësishme. E dyta është agile methodologies, sëpse qëtash për qëtash, ja, dhe më thonë në kohën kaljume, e ki bu një plan, e qaj plan e ka qenë një vjetë. Ajo nuk funksionon të së sëtë më. Sët që e shpet o ka shkon kuha, se sët përpora shka o kon një vjetë, që sët bët për tre mujë. Në më thonë edhe ashtu duhet me qenë mentaliteti. mentalitetin duhet me qenë më menua me sot një vjetë, dy vjetë. Mentaliteti duhet me qenë një muaj, dy muaj, tëre muaj. Edhe ashtu planifikuan uh, gjanat uh, pastaj. Edhe pra punë për tamë është edhe metodologisht, design thinking, edhe një framework se mua me përqenë shumë, edhe më ka një mu shumë uh, quhet uh, first principles. First principles është një gjënë se përdurët edhe prej, për shemull, Elon Musk, uh, se vete dini uh, se ka rritë. Uh, first Principles dhe më thonë e mërë një problem shumë të madhë edhe e shkatran në pjesën më të vogla edhe kur mu ish mi, dhe më thonë, mi uh, solve, si bjenë solve. Uh -huh. dhe, solve. Uh... Dhe, dhe më thonë... Oke. Okay, okay, Oke, okay, po që ofë se mund është ata mi kry, mund është me kry krejt problemin uh, pastaj. taj. Uh -huh. Dhe më thonë, blank color funksionojnë shumë me frameworks, uh -huh. edhe e, e bën jetën e, ose botën e punës, e bon shumë akalaj me, me uh me punu ta. Duk e ditor që jo kini jetuar si që përmendët edhe në Amerikë, kini qenë për një kovë, po ashtu edhe në Zvicër, edhe në moment duke ditur që kini pas për të ndryshme, qoft me punëtorët në Amerikë, në Zvicër dhe në shtetet të tjera, edhe duke ditur në atë vullnetin që e kam për të punuar në punë të ndryshme, edhe kur kini në Kosovë, e kini par vullnetin e njëjt të, të rinjeve të vendit tonë? Jo, absolut se kam po po nuk kanë faj këta rinit të këtuajt, është, do më thonë, kultura punës vjen me dekada, nuk është mm -hmm. dëshka se buhet më renda dy vjetëve. Edhe mm -hmm. së tash për shambull, këtu ka qenë problemi, ju vetëm të punëturët, po edhe të punëdëndës. Po. Më thonë, punëdëndësi ka po punëturën si sklavë punëtoj, po, e, e kam po pëndonë qënë si anë mikë. E tash, këtu është më rëndësi, e, edhe, për shumë, në kam edhe një kompani këtu në Kosovë, se na mënduim me transferu qëtë kulturë në punë, se o me punë këtu, uh -huh. se do më thonë se puna nuk është vetëm punë. Po, e, shumica vinë të puna edhe më vetëm se hajta kryqat punë sa ma shpejtë se me mujtë me dollë. Po, puna, po duhet jetë edhe argëtim pjesë e jetës, duke me cjena jo. Edhe, kër të bëhet ajo pjesë e jetës, ti edhe, edhe e punë në ndryshi. Edhe, po jam të i pa po, disa kompani që të janë të janë njësë, se janë të posë se zvashduhet më ashtu, e, edhe kësmet ka shumë potencian në Kosovë, jashtë masa, pra punë po dhamë edhe për mu Kosovë është një blank color country, nuk është një, një, kan një, një, një shtetë se është vetëm për outsourcing, uhum. se në diasporë Kosovë a njofë në për call centra edhe për qësit gjëna, Po pse? Ka pilot të talenta këtu... Ok, a kini me ndryshu diqka pra në Kosovë? Kësmet, do më thonë atë pra punë edhe jam këthy. Uh -huh. Jam këthy këtu për me muaj që të din shka kam sune në diasporë, edhe këtu energjinë, se kam morë në diasporë, se diaspor mm -hmm. të e dhe energji. Për shumë, ku djetojsh në New York, edhe mas me desh ishme punu, po për po nëndë sepse të frimu është me energji për po. tjerve. Edhe njëta gjënë mund të më nëndu edhe këtu. E shqe fatke që është kjo energjia dhe e demoralizojmë dikën, do me një problem të onin që e kena në punë, e demoralizojmë e dikën tjetër, e nuk jemi uh, supertus. Ashtë, shko, energjik ka Kosova së dukshë, sepse uh, unë kam jetu ishtë më të vërtet në disa shtetës, se kam qenë edhe në pozit uh, Global Executive për Densu International, si ka një qimi punëtor, uh -huh. dhe më thonë kam jetu në shumë shtetë. Energjia uh, Kosovës është shumë interesant, dhe më thonë kam shumë qefë këtu më qenë. Nuk është dërka se, thëmë, nuk më pëllqenë këtu, se shumë i se më thëjnë këtu, a po të pëllqenë këtu, më në thëmë, ma shumë pëllqenë mu këtu, se shumë shtetë e tjerës. Në më thëmë, ka një energji, është një, është një shtetë shumë i ri, ka shumë rëni, ka këtu në, në Kosovë, problemi është, e, kjo energjia se o këtu o është shumë i shpëndëmë duhet më kanalizu, që aty është krejtë probleme. Sëpse ku dojnë shkëtë jashtë, është të në mërëm me, ja, ka pjatë energji, po që atë energji duhet më borë atë më futë fun. <laughs> në fundë. Zakon e shkëtë e rujnë energji, betëm për mbrojnë, <laughs> e kur dojnë më dikot. Po e kështu që gjaditës po jemi zero energji, pasi që po në bjen me dojnë në atë dhe dhe më Një mesaj të riton, për, pond, për, pond toret, për krejta, të për për punëtorët, për krejtë që duhet të punojnë sa më shumë për vendin e tyre. Unë, mas po, në, e, Mas parti duhet mund rritë ekonomia. Këtë rritët ekonomia, rritët edhe shteti. Këtë rritët shteti, bojnë edhe kretë gjëna tjerë se si janë ofërë, bojnë shumë më të mirë. Edhe unë po thamë, gërënia këtunhet, është një medalë jashta, po mas parti duhet me mësu shumë edhe me pasit kuhen, se shumica rrinisë këtu janë 20 dhe në të rritë. Kjo... Tash mas liberalizimit të vizave pre janarit kemi me dalë edhe me marë dolin... përboja dhe njerëzve tjerë. Shëko, në gjithë, se kam në pose nuk është që shmenduin diaspora, <të> edhe kam u këthy këtu, edhe kam e put token, edhe kam e thonë fajmë shumë, që tash kam e abdëfërëzër. Kësmet. Po, e kështë që shumë i që përna bëhet edhe liberalizimi po. me dalë dhe me marë përvoja të shëqnis, jashtë dhe me u këthi në Kosovë me kontribua po, koma më shumë. shumë. Si që një këthi jo, shtu që palimderit shumë që e një këthi Kosovë dhe që po kontribuani për punëtoret për të rinë të vendit. Me të, shumë qëfë, palimderit shumë. Eshim pra me Kristian Kabashin, me të cilin përlëm rrët një koncepti të cilin e ka bërë për punëtoret e që e more në vë vëmendjen e shumë medjave botrore. Ndërka që ta është koha të ndjekim një material të cilin e ka përgadit të rdoni që na fletë për koncertin e këngëtarës i hona sopi të cilin e ga mbajtur në pr